Ika konkretisht nga shoqata e polizve shqiptar në Shëboa erdhen 60.000 dolar për familjen e polizit e ro Afrem Bunjako. Polizet shqiptar o Amerikan të inkuadruar në shoqaten Amerikane shqiptare të zbatimit të ligjit në Shëboa në mjediset e konsulatës e Republikës e Kosovës në New York dërzuan qekun e kontributit të tyre të në shumën prej 60.000 dolar. Këj qek dedikuar familës e herojt Afrem Bunjako në mënyrë simbolike nga disa pjesar të policisë në New Jersey dhe New York, si dhe themiluës i shëqatës Elton Shametaj, ju dërzua dritorit të përgjithshëm të policisë e Kosovës, Gazmend Hoxha.